Edhe në diskutimet e djeshme që këshim ne si grup parlamentar, por edhe diskutimet e ka hershme, nuk besoj që një forcë politike ka për të akumuluar gjithë forcat e saj për një qast saktuar. Sepse një forcë politike matet me produktin që ajo merë në zgjedhjet politike. Dhe ne jemi fix një vit për para zgjedhjeve, pra që farë thot gjithë beteja shkon në funksion të ditës zgjedhjeve. Dhe ndërkohë, data 20 është një betejë po themi simbolike e radhës, të cilën ne do të tentojmë, po themi, për t'i dhënë atë rëndësinë e saj, por nuk është ajo betejë jonë. Betejë jonë kryesore njëherë është betejë me organizimin e partisë, është betejë për ta hapur më tej partinë, është betejë për të ofruar ato njerëz të cilët për shkak konfliktit po e sodistin nga larg PD-n, betejë jonë është për të rekrutuar personat e cilët ka një background publik brenda vendit për të bërë pjesë të strukturës së PD-s dhe pjesë të kontributit për Shqipërinë. Betejë jonë është që me qenë se më shumë se sa 50% e votuesve shqiptar janë jashtë Shqipërisë, që ne ta bëjmë, po themi, aleatin kryesor diasporën dhe jo me fjalë. Ajo që Rama pritej, nuk është surprizë që e mënjanoi votën e diasporës. Tashmë, ju besoj do të keni një alternativë, një mundësi që sa më shumë shqiptarë që gjenden atje atë ditë që duhet për ndryshimin e madh, tua mundsoni të jetë këtu. Si do të? Po pra fiks atë po. Si do josh që ju do bëni atyre bindje le të. Fiks atë po them. Pra, duke qenë se diaspora shqiptare e ka kaluar 50%, pra është majorancë. Më shumë shqiptarë janë se brapa. Si numër votuesish, vetëm një parti që nuk do të nuk ishte, po themi, asnjë lloj vlere ndaj votës, nuk do ta vlerësonte. Dhe nuk besoj që është vlerësim diaspora duke organizuar kongrese diaspore mediatike, si? Dhe që nuk jep të drejtën për të votuar, kështu që ne në pikat kryesore të rregullimeve të kodit zgjedhor kemi votën e emigrantëve, që është e panegocueshme. Kemi rikthimin, po themi, të koalicioneve, si që funksionon në çdo vend të botës, kemi... Dhe në statut është pakat, nuk një parashikim për një kohë të caktuar të jo, përveç kësaj, po themi, ne nuk e kemi vetëm thjesht demagogji, por do të kemi edhe përfaqësimin e tyre. Pra çfarë do thotë që, jo vetëm që do të ketë struktura, por në listat e PD-s do të ketë një përfaqësim të diasporës duke filluar që nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo nga Italia, apo nga Greqia, apo Gjermania, apo dhe Anglia, si 5 vendet të cilët janë me një përqindje të konsiderueshme të diasporës. Pra, po punohet intensivisht, po themi, në këtë drejtim, edhe me faktorin ndërkombëtar, pra me shqiptarët, me diasporën që janë jashtë, po punohet në bazë njëherë me atë strukturë, me atë nukull që ishte më përpara, por që në një farë mënyre u shpërbë ose u nda në disa pjesë gjatë kësaj periudhe dhe ndërkohë edhe për të përthithur persona të tjerë. Pra do të bëhet një punë intensive, shumë dimensionale.